Rastin e ditës e përkujtimit të genocidit, qendra Genocidi në Kosovë plagë e hapur do të ndezë qirin në shenjë respekti e përkujtimi për viktimat e genocidit. Gazetari ynë Gent Rashiti është në sheshin Skënderbeu. Gent, jemi mbrëma, për shëndetje. Atëherë në orën 19:30 se ka filluar ndezja e qirimeve në përkujtim të vrarëve në gjenocidin e në Kosovë. Kjo organizim bën nga qendra gjenocidin në Kosovë plagë e hapur. Nga kjo qendër kanë bërë thirrje që edhe në qytetet e tjera ata që nuk kanë mundësi të vinë në sheshin kryesor të Prishtinës për të bërë ndezjen e qirimeve, ta bëjnë këtë në sheshet e qyteteve të tyre në shenjë të përkujtimit për të gjithë ata që u vranë në luftën në Kosovë. Ndërkaq nga kjo qendër kanë njoftuar gjithashtu se të gjitha ata që nuk mund të dalin edhe të ndezin që rinë për sheshe, mund të bëjnë këtë edhe në për balkone dhe në për dritarët e tyre. Pas ndezit që rinëve këtu në sheshin Skënderbej, u mbajt edhe një fjalim nga organizatorët, ku thanë se kjo është më pak ta që ka mund të bëjmë për këtë gjë, më pas vazhdoj edhe me një minut heshtje në nderim të viktimave. Unë po ju lë pak me pamje të këti organizime dhe pastaj do të vazhdojmë sigurisht me ngjarjet të tjera të ditës. Yeah.